Zvërshimeve në komunën e Rahovecit, Hams Berisha nga Fortesa. Mjaft i shqetësuar ka dalë të shikoj dëmet në parcelat e tij të mbjella me speca. Ai thot se e gjithë familja e tij merret me bujqësi, ndërsa mbijetesën e siguron nga prodhimet bujqësore. Si familja jemi 8 antar familjes, kërkun simi në prepuna. Kam edhe tokën tem edhe kam edhe me qira. Qikja me qira, 50 ja. Aja pjesë të qekqyrëm, aja toka jemë. S'kena mujtë as me përfundu bereqetin pjepënën, në ka shkaktu dami 80% ka sharu krejt, tash nuk e di. Fortesa vërshohet shpesh, ndërsa Bejtullah Kelmendi thot se duhet të ndërhyet në lumin Bellaja për të evituar përmbytjet. Me fol drejtë këtu fshati jon pa ballafaqor shumë shpesh me këto vërshime se punimet pi bie pak si kritika nuk po bëhen rregull se në vend që të hapet rreka në funda dhe prej Bellajës e përpjet po hipen të ndjera përpjet nga Ravesi. Do thotë ata lumej shajn pastru kreti kanë vëshu ballacerkën. Pas lumej rrjedhin vin kanë protest. Përfaqësues i fshatit shpreson që së pari do të ndihmohen ekonomit familjare pasi koha po ftohet. Mi shpresë e vogël në erë pasi që dje e pam edhe fizikisht edhe përmes mjeteve dy ministra që kanë, ndoshta po shpresojmë që nuk kanë ardhur bash sa për syë faqe, themi, shpresojmë që do të ndihmojnë. Spari këta që janë domthonë avisnicë shtëpit për vend qendrim, edhe pastaj që edhe në pjesë jashtë domos bujqësi. Sipas drejtorit të bujqësisë Berat Duraku, nga e hëna komisioni për vlerësimin e dëmeve do të dalë në teren. Ndiku, si përfaqësit janë, besojnë bitra mi hektar të dëmtura me kultura, me prodhime të gashme, e që kryesisht janë në sektorin e prejmë kulturës, ma konkretisht specat, lakrat e kulturat të tjera. Nga reshjet e dendura të shiu të ditës së shtunë, pësuan dëme pothuajse të gjithë fshatrat e komunës e Rahovecit.